Po marr shkak nga ky diskutim në këtë pikë të rendit ditës, të nderuar koleg dhe nderuar drejtues të seancës, për t'i dhënë disa përgjigje edhe kolegëve këtu të opozitës parlamentare mbi pretendimet që kanë mbi borxhin, buxhetin, investimet e të tjera. Tani ka shumë kontradikta në ato që thonë, edhe brenda fjalimit të secilit prej tyre, por edhe në kundërshtim me njëri tjetrin, sa është e vështirë ti përgjigjesh secilit, po unë po mundohem ti përgjigjem në grup. E para e punës, historia e borxhit që u përmend nga zonja Hajdari dhe zoti Gjoni është një histori që jo vetëm nuk qëndron, po nuk ka asnjë lidhje me faktin. Nga njëra anë pretendojnë që ne ta bëjmë detin kos zonja Hajdari konkretisht dhe të shtojmë paketat ekonomike, të rrisim ndimën, të vazhdojmë mbështetjen e biznesit dhe qytetarëve, sikur buxheti ishte tamam sofra e sudes, dhe më anë tjetër flet se duhet të ulim borxhin e të tjera. Tani se si bëhen bashkë këto të dyja, apo se si thuren këto të dyja, vetëm këta deputet mund t'i din. Konkretisht, borxhi është absolutisht nën kontrol, nuk e themi ne, po i certifikuar nga partnerët tanë, FMN-ja, sigurisht që ka një rritje të borxhit në të gjitha vëndet këtë vit, për shkak të pandemis dhe përballjes që qeverit kanë patur me këtë fatkeqësi që na ra mbi krye, po kurse si borxhi nuk është jashtë kontrollit, përkundrazi, ne kemi mbritur që dhe me buxhetin që kaluam këtu edhe të ruajmë parametrat e riskut, por edhe të investojmë strategjikisht te shëndetësia dhe te rindërtimi, që janë dy momente kyçe që tregojnë vendosmërinë e qeverisë për t'u gjendur qytetarëve në nevojë, atyre më të prekurve nga këto dy fatkeqësi. Konkretisht, projekti i rindërtimit është projekti më i madh social i ideuar nga një qeveri në 30 vite. Bëhet fjalë për mijëra apartamente, shtëpi banimi, njësi banimi, shkolla, qendra shëndetësore, infrastrukturë rrethuese në tre qarqe të vendit. Dhe me që duan një bilanc, e kërkoi zoti Murrizi të asaj që është bërë dhe ku po shkojnë këto para, se si duket zoti Murrizi nga që ka ndënjur shumë në atë parti, i duket sikur edhe paratë e buxhetit janë ato gafat e bashës që hynë e dalin dhe s'ka rëndësi sepse s'ka asnjë pasojë dhe nuk bën asnjë punë. Janë thjesht fjalë, por këtu bëhet fjalë për buxhete. 3470 banesa individuale janë në proces. 590 përfundojnë brenda këtij viti. 4646 banesa kolektive kanë filluar në Thuman, në zonën më të prekur nga tërmeti, këto sigurisht me kontributin e kooperacionit turk, 2000 apartamente në Durrës dhe marrëveshja me Emiratet e Bashkuara Arabe parashikon edhe ndërtimin e 2000 apartamenteve në spital në një projekt inovativ. 13526 familje vlerësohen me bonusin e qeras. Këto nuk janë gogla, por këto janë para të buxhetit, të cilat i jepen familjeve që mos të lëm askënd jashtë ashtu siç e kemi premtuar. Nuk punojnë 3-4 kompani, siç thuhet rëndom, sa për të kaluar radhën këtu në kuvend dhe për të marrë një vot, për të kapë një vot. Jo, janë 175 kompani që punsojnë 27.000 njerëz në mënyrë të drejtpërdrejt apo të tërthort. Dhe vlerësimin e dinë qytetarët nuk ka përqendrim në pak duar, përkundrazi, ka një shpërndarje të buxhetit në shumë kompani dhe janë mira njerëz, 27.000 që punojnë. Edhe 30 sekonda nëse më lejohet. Buxheti 34 miliard këtë vit, pra rreth 340 milion dollar për ata që i përkthejnë, se dëgjojnë heri bëjnë me euro, heri bëjnë lek, heri bëjnë në dollar. 26 miliard
në 2021-shin 6 miliard, në 2022-shin dhe në 2023-shin gjithë procesi i rindërtimit ka përfunduar. Po, as këto nuk bën vetë, po duhet një kryeministër si Edi Rama dhe një qeveri si kjo që kemi dhe një majorancë si kjo që është Unsall që të kaloj projekte të tilla, 78 akte, linjë buxhetore programatore për rindërtimin në kohë rekord, 18 marrëveshje, 277 milion donacione, jo se Shqipëria nuk ka qenë kjo që është, por qeveriset më mirë, qeveriset me përgjegjësi dhe prandaj donatorët dhe partnerët tanë na besojnë dhe do na besojnë. Më e mira është përpara nesh. Faleminderit.